falënderit zot kryetar, fak çdo dizenjim dhe çdo dizenjator që do që në këtë moment rëndësishëm të Shqipërisë son në kuadër të vendimarrjes historike për marrjen e statusit vendit kandidat, po mundohet në format nga më ndryshme që ta prishë këtë moment rëndësishëm të Shqipërisë. Megjithatë, ndoshta është momenti për të ripërsëritur atë që kryeministri ju tha para një jave. Ne nuk jemi këtu për t'ju akuzuar ju për gjithçka po bëni për ta dëmtuar momente rëndësishëm të vendimarrjes për statusin e vendit kandidat. Jemi të bindur që të gjitha reformat që ka ndërmarrë qeveria janë reformat e duhura për të garantuar atë vendimarrje pozitive dhe besoj se edhe kësa jave Shqipëria mori një lajm të mirë edhe nga i vend tjetër i rëndësishëm, sikur se është Holanda, që reformat e ndërmarrë nga qeveria po afrojnë Shqipërinë gjithmonë më shumë me Bashkimin Evropian. Lidhur me sulmet kundër deputetëve dhe abuzimin që të gjithë shqiptarët e dinë se gjoja këto sulme apo këto konflikte vinë me urdhër. Modeli i sulme me urdhër ka marrë fund 23 qershorë. Në këtë foltore të kuvendit, në korrik vitit 2008, unë personalisht jam sulmuar duke folur me urdhër të atij që ke aty ngjitur. I bëri thirrje deputetëve vet sulmojeni këtë njerëz. Pak muaj më parë në këtë sallë u bëri thirrje, o burra mblidhuni, mbroni dinjitetin tuaj se ju ka fyer një deputet tjetër i opozitës, i majorancës. Të paktën një gjë duhet ta dini, modeli juaj i urdhërave politike edhe për konflikte personale ka mbaruar 23 qershor. Sepse politikani i konfliktit 23 qershor u largua përfundimisht dhe nuk mund të kthehet më. Me që jenë sallë sot Sali Berisha dhe them, po lëre rehat të vend se mjaft e morëm qafë. Sa herë vinë momente të rëndësishme për Shqipërinë tonë, ti bën gjithçka mundesh për të prishur gjithçka. Lëre rehat të vend, pse i je qepur këtij vendi kaq keq? Erdi Rambujeja, o burra ta prishin. Sa herë vinë momentet rëndësishme, ti Sali mundohet t'i prishish punë këti vëndi. Po lëre rahat këtë vëndi. Ke 23 vjetë më që je qepur këti vëndi, sikur t'ishe njeriu që e urren më shumë këtë vëndi. Unë shpresoj që jo, se je shqiptare. Por të paktën, lëre këtë vëndi rahat. Për ty zojmë që u shprehe se pas kemi emruar ne drejtorët antikontrabandës të lidhur me krimin. Fjalë për fjalë atë që the. Po, me dogën the. Ashtu. Atëherë, të dashur qytetar shqiptar, drejtori i përgjithshëm i antikontrabandës është ish bodyguardi i zonjës Topalli dhe dhëndër familjar i zonjës Topalli. Tani, nëse unë mashtroj, Marian Laca ka qenë oficer i sigurisë tënde, sekretar i parlamentit deri në vitin 2007. Ka qenë drejtor i shërbimit të policisë rrugore deri në vitin 2013. Dhe është sot përgjegjës për antikontrabandën si një edhe si demokrat po deshe, sepse modeli jonë është modeli bashkëjetesës ndërmjet socialistëve të thjeshtë dhe demokratëve të thjeshtë. Dakor? Po pra jemi përgjigje. Tani, Me që erdhëm të këto emrimet, ke skarkimet, tani t'i marim me radhë. Zëvëndësja e grevës uris e larguar nga puna dhe ka ju në grevë urije me urdhin tuaj. Tani, unë i kam me radhë të gjitha vërejtjet për largim nga puna të kësaj zonjës, që nuk ja kemi bërë ne. E para, nga zoti Thoma Miqo, më datë 16.06.2009. Tjetri, dhënje mas disiplinore për zonjën Nertila Qafzezi, 12.03.2012. Ta mbaroj, kjo zonja si pas drejtorit asaj kohe, pra kur ju ishit në qeveri, zonja Nertila Qafzezi, specialiste pan sektorit punësimi nr. 2, jepet masa disiplinore vërejtje me motivacion,
si edhe e parregull gjatë kohës punës me EPR-t, kolegët, me vajzat e publikut. Në 2012-ën ka hyrë ngrevuria se kemi hequr ne, por vërejtjet gjitha ja keni bërë ju dhe largimi madje. Vazhdojmë. Dhënie mas disiplinore tjetër. 2009. Zonjës Nertila Qafzezi, tjerët mas disiplinore, vërejtje me paralajmërim. Zonja Nertila Qafzezi, tani ligjin që kemi ratuar së bashku, e dini, sa vërejtje duhet për të larguar nga puna? Ketë tjetër, tjetër vërejtje tjetër, përsëri nga ju. Dhënie mas disiplinore përsëri, 2013-2012, zonja Nertila Qafzezi, si edhe pa rregull gjatë kohës punës. Tre, jo, vazhdojmë, se ka shumë. Është zëllënsja e grevës. 2013-2012, 7-10-2013, dhënie mas disiplinore nga drejtori përsëri që kishit lënë ju. Tani vazhdojmë përsëri. Vërejtje me paralajmërim nga puna përsëri. 5 vërejtje gjatë gjithë kohës që keni qenë në qeveri. A, është edhe një tani kjo është propozimi për punësim. Domthonë Partia Demokratike e Shqipërisë, Dega Tiranë, paraqitje kërkesë institucione për kace punëdhënëse, të merren punë kjo zonja, sekretari Degës Bujar Nishani. Dakor? Pra, administrata publike, depolitizimi, ndarja e pushteteve, hë pra? Bujar Nishani, sekretari Degës Partisë Demokratike, ka përpozuar marrjen punë. Zoti Palla, do i lutesh atë mos e përmendin më presidentin në seancë. Do i lutesh shumë. Ndjes zoti kryetar, e përmenda si sekretari i Degës Partisë Demokratike Tiranë për kohën që ka qenë. Edhe si ashtu nuk ka nevojë, besoj unë. Tani shkojmë tek një personazh tjetër përsëri. I grevës Uris. Agron Dervishi ka hyrë në grevurie ky personi, se është hequr nga puna. Ka qenë shefi zyrës së ndihmës ekonomike në Gjirokastër. Tani ky personi që është hequr me pa drejt nga puna ka vetëm një diplomën e shkollës mes me gjimnaz. Vendi punës thotë sipas ligjit që kemi ratuar së bashku më 30 maj e kërkon ekonomi specialist i lartë. Tani fal, e kemi ratuar bashkë, do respektojmë do ligjin, po ky ishte me gjimnaz. Tani ka hyrë në grevuri për çfarë? Se është hequr me pa drejt nga puna. Jo, pse ishte me gjimnaz. Shkojmë ke ky zotria tjetër se ky është përsëri personi që ka hyrë në grevurie se është hequr me pa drejt nga puna. Sokol Ukperaj, i cili ishte edhe shefi i dhënjes së pensionit invaliditetit. Nuk kishte bërë gjë tjetër, pensioni invaliditetit ja ku e keni këtu e merrte gjithë për vete. Tani thotë, me ke këtu. Le ta lexojmë. Dëmi ekonomik i shkaktuar ndaj sigurimeve shoqërore. Por të gjithë periudhën që ka qenë punë dhe ka marrë pensionin e pjesën të invaliditetit, se drejtori pensionin e merrte për vete. Dhe thot, dëmi i shkaktuar rezulton 16.594.420 lekë. Tash i ka hyrë në grevurie se është hequr se pensionin e invaliditetit e merrte për vete. Drejtori i dhënjes së pensionit të invaliditetit. Tani shkojmë ke ky zotria tjetër. Një grevist tjetër, Leonard Strazimiri. Ky personin, tani, tu është, fal. Na jeni turur dhe në thoni që janë me vendime gjukate. Për këtë personin këtu, po ju nxjerrim edhe vendimin e gjukatës. Vendim i gjukatës administrative të shkallës parë në emër të Republikës Shqipërisë, rëzohet, padia e zotërisë në fjalë, sepse shkarkimi i këtij dhe largimi i këtij nga detyra, rrëzimi i padisit të pambështetur në ligj, shpenzime gjyqësore në ngarkim të padisit. Kundër vendimit mund të bëhet takimi. Kaq. Tani na thoni që i kemi heshur, kanë fituar vendimet e gjykatës. Tani ky personi pse është heshur nga puna? Të gjithë e dimë se kur ikët si ushtri pushtuese e lat vendin ashtu si e lat, 6 muaj nuk merre ndihmë ekonomike. 6 muaj. Gjitha familjet e varfra nuk merre. Personi përgjegjës për mos dhënien e ndihmës ekonomike ishte ky zotria. Dhe normale është të lesh mira familje pa ushim, pa mjetet minimale të mbijetesës. Çfarë i thonim ti? Faleminderit se je ke kjo lista që ka propozuar i sekretari Degës në
Po s'po ja përmend më emrin. Pra, këto janë arsyet e vërteta të gjithë kësaj mjegullnaje që donit ngrini. E mbyll fjalën time duke i thënë: O zoti Sali, po lëre të qetë të vendos burse. Mjaft i prishe punë. Faleminderit. Po, fjalën e ka zoti Berisha. Do bëni vetëm replika, apo do bëni dhe diskutim, se ishit i pari në listë. Dakor. Së pari, jam këtu për t'i thënë Edin Kristaq Rams, se nxore ftyrën tanë të përsekutorit, nxore ftyrën tanë të dëbirit ati që vari pasi rabë muri Berlinit, nxore këtu gerin e Spiro Kolekës, nxore psikologjin mizerabel të urrejtjes që këndaj gjdo qeni njërzore dhe që të filloj me urrejtje ndaj njërzve metafër dhe shtrijet të gjdo njëri. Përdore këtu një përdhunus nga ta talancës e qelbësirave, i fotografuar, i filmuar me shkrim dhe me gojë, në denancimin që i bëri një smur me AIDS, të cilin kërkon të ta përdhunon të monstra që të përfaqësoj të i këtu. Unë mendoj të bëjmë 5 minuta pushim, të qetësojmë dhe të rikthehemi. Po. Po. Zore, këtu e përshyrë. Sepse mendoj që kjo gju nuk në qonë lërgë. Po, kemi nevojë për të qetësuar. 5 minuta pushim. Është arrestuar në kufit e vendit me prostitucion.